kur nuk kam kundërshtuar dhe s'do kundërshtoj një urdhër të organeve gjyqësorë dhe prokurorisë me të vetmin kusht që ato të jenë në respekt të kushtetutës. I gatshëm për të përgjigjë çdo pyetje, por kur për vendime antikushtetuese. Kjo nuk ndodh, nuk e bëj për vete këtë. Absolutisht se bëj për vete, sepse unë, siç e dini ju, jam njeriu që kam dërguar në parlament ligjin i cili vendoste barazin e plot, vendoste barazin e plot midis çdo zyrtari dhe qytetarit në kushtetut. Këtë ligj e ktheu me forcë në kartonit Edi Rama. Jam gati ta votoj nesër, jam gati pa asnjë zgjidhje, por përgjithsa ky ligj është në kushtetutën e vendit, unë nuk pranoj dot, s'mund të pranoj asnjë lloj kompromisi për shkeljen e tij. Përkundrazi, po konsultohem me juristë dhe të tjerë të normar të gjitha hapat ligjore në mbrojtje të kushtetutës. Jam autori i ligjit që kjo mbrojtje s'duhet të ekzistojë, nuk duhet të ekzistojë, duhet të jenë të gjithë të barabartë. Hajde atëherë të ndryshojmë kushtetutën, po jo ta menderosim kushtetutën. Atë nuk jam dakord. A do të rezistojë sa në marrje me forcë? Nuk, tani, unë, tani, sa kureshtje keni ju, unë besoj se me këto që ju përgjigjem, jam korrekt fare. Pra, piramida e trillimit, e mashtrimit, e falsifikimit, do të shembet dhe u garantoj ju siç ka ndodhur, e bazuar gjithçka në falsifikim, fshehje dokumentas dhe mashtrime, kurse nuk pengoj asnjë proces gjyqësor, hetimor e të tjerë. E vetmja gjë kjo është totalisht një formalitet, por një formalitet që buron nga kushtetuta e vendit dhe unë nuk mund ta shkel.